Currilat po mbushin gati një çerek shekulli në një gjendje të mirëruar. Plazhi i bukur që mbajnë mend dursakët është harruar, pasi ai tashmë ka marrë trajtën e plotë të një getoje. Harresa që pushteti i ka bërë kësaj zone të Durrësit është e dukshme. Situata higjienike dhe e kanalizimeve është katastrofike. Komuniteti prej 70 familjesh është i pastre dhe i papunë. Fëmijët luajnë në mes të baltës dhe të ujërave të zeza që kanë vërsuar në sipërfaqe. Ka shku varfëria atje ku s'bam më. Po i vdesin fëmijët të shtëpi për një ilaç. Po vdesin edhe me 40, po i shohim me po i çojnë të çunë ato natën në urgjencë. Fëmijët të smur, nga pislliku, nga fukaralliku, nga të gjitha anët janë. Këtu sikur janë kafshë dhe nuk janë njerëz. Kur është për vota, vinë të parat, nga dy herë, nga tre herë vinë. E flasin e fjalët ku janë më të bukura. E ne me gjithë qefë dhe i besojmë. Periudha prej 25 vitesh ka kaluar, por për fat të keq pa u ofruar asnjë zgjidhje 70 familjeve që jetojnë aty. Jemi keq për kanalizime që s'kemi, për baltën, bashkia s'ka vendor fare në Currila. Ne sikur nuk jetojmë këtu fare. As do me ditë për Currilat. Ta mama i bjena këto, i jep drejtim këtyne lokaleve, këteja i bjen. Po shi që kam bërë lokalet, që dilni atje mrapa dhe shikoni. Gur, balt, gjojnë, aman. E vdicim, balta modhe këtu. Sa banor kanë Currilat? Tu ka një 70. Familje? Familje, 70 familje, ja. Në qëfar kushtesh jetojnë këto 70 familje? Ja, si po e shikoni, në kushtet më të vështira. Këtu pa qizme nuk kalot, këtu është balta madhe, shikoj rrugët i e, vile kamerën tu dhe shikoj e se si është rruga. Bini një pastrus ka jenë njavët edhe, unë vetë i fshi, gjithë këto territori tu, unë vetë i fshi, ja, edhe ato anej vetë unë i fshi. Kale zilim këtu në Currila nuk ka njërë. Eshtë ujë, si që shikon, ujë, ja, lartë, poshtë, si thonë muabetit, nuk kejtë më regu, si thonë muabetit. Pandaj? Po drita, ujë, dryqim? Dryqim njerë, edhe ka pasë e nuk ka pasë, si thonë muabetit. Po këto gjera këshu jo kanale, gjera këshu jo dhera, si që shikon pastrimet, pastrimi nuk ka qenë më regu, drejtë është muabetit. Punë fikse këtu nuk ka askush. Peshkimi mund të sigurojnë ndonjë të ardhur për ato familje, të cilat merren me gjuetinë në det, por ai është fare i pamjaftueshëm për të mbajtur me bukë familjen. Ai që zën ndonjë punë rastësore, sikurse ky i moshuar është me fat. Punësim hiç ja pa punë jam. Unë vetë pa punë, nusja pa punë, djali pa punë. Si thon muhabetit asgjë nuk kemi në rregull. Drejt sa muhabeti, ja. Ja ta shi po vete të një privat që ka ma këtë lejeve në këtu, vete të heqe një dërshu, drasja tje poshtë, ti marë 5.000 lejka atje dhe te ma tanë, edhe hajtë jeto po deshe. Hajtë shëndet me të mira u shkoftë marë. Punë nuk ka, gjithë qunat e gjithë gocat e gjithë nuset i kemi pa punë, me një përkraje jetojnë. Veresia ka shku maksimum. Dhe shikë, nuk e di se qa për bëjnë këto. Ne një gjem ke televizori që thot për atë për krajes, a i qa është a i velijaj. A i sociale kemi punësu kaqë, kemi bëjnë. Këtu ke ne asë një nuk është i punësumë nga zyra e punës. Asë dhe një. Që të punësot edhe tjetoj si ashtë. Ne jetojmë si ven e popoj. Si në kohën e 112-ës, i 113-ës. Ne nuk jetojmë si kur jemi në 2015-ën. Ne jetojmë si mos më keqë. Në varfërim më të madhe, në kulmin. Me nisin e dyndjeve demografike, të pastre nga e gjithë Shqipëria populluan zonën e Currilave, duke i përshtatur gabinet e dikurshme verore si banesa fikse. Tashmë, ky problemi madh social vjen të mbetet pa zgjidhje.